Natyrisht show biznesin, patjetër do ta nisim me lajmin për grupin muzikor Marigona, të cilët pas disa vitesh pauzë, nëse mund t'i themi kështu, apo largim nga skena muzikore, kanë vendosur që ta kremtojnë 25 vjetorin e themelimit dhe këtë kanë bërë përmes një koncerti që është mbajtur pranë bibliotekës kombëtare në Prishtinë. Ka pas shumë adhurues të këngës së tyre, të cilët kanë thënë se janë kënaqur shumë dhe kamera janë ka qenë atje, prandaj ne po sjellim këtë rrëfim. Adhuruesit e shumë të grupit Marigona tashmë këshin zënë vendet e tyre në hapësirat e bibliotekës kombëtare të Kosovës. E me padurim po prisnin shfaqjen e tyre në skenë për të parë nga afër koncertin i cili u mbajt për në dertë 25 vjetorit të themelimit të grupit Marigona. Momenti i shumë pritur erdhi, me duar trokitjet shumëta e me shumë dashuri u mirë pritën në skenë. E me pas për t'i lënë radhën këngëve, apo më mirë të themi hiteve, që ka sjellë ky grup brenda këtyre 25 vjetëve, si Sonte, Në Mes Nesh, Ani Nasht, Ajshe, e shumë të tjera. Edhe na burëm i Anis nëse jeni ju gati. Vokalisti i këtyre hiteve, Fullnet Sefaja, tha se janë mbledhur për ta kënaqur publikun, duke shpresuar se do të jetë një mbrëmje e mirë. Po emocioni është problem u përshkruaj, emocionet janë problematike u përshkruaj, po ndihem shumë mirë, po shpresojna që kena me kalu mirë, kështu që kanë mbetë edhe pak minuta deri te fillimi i performancës së të shojmë. Për ata që kanë ardhur sonte, inshallah kënaqen, edhe inshallah kena me pas mundësi me i kënaq prap në vitet që vijnë. Themeluesi i grupit Marigona, Faton Kurteshi, foli për rrugëtimin dhe hapat e para të këtij grupi. Ky grup ka lindë si ashtu, rezultati një dëshire për me pas një grup, kur fillon veç me zotru pak një instrument, janë ishme me nu, me mledhë njerëz, me bo një grup, me bo muzikë që are kishe. Shto që që ka qenë edhe piknisja për me formu këtë grup, kam fillu një mledhë disa individ në atë kohë që u mërshim ka pak me një instrument. Kështu që fillimisht ishim une, gjalli motrës në Tupana, i cili bashkë fillu me umësu, Genci, edhe Shenolli Muharemi në bas, kështu që fillimisht na tre ishim si një farë, shme thonë, po. Edhe pastaj na vi kjo dhe një këngëtarë, se na asë njoni si ishim bashkë për me kënu, e kështu që mu më merdhë ideja me thirë Vullnetin, se pak marë pjesë në disa festivali, atërë kështu që vëdashke pak me këqyrë edhe bashkë patëm taku në urë tibrit, ta është shumë interesant, se që ajo ura ibrit po simbolizon diska tjetër për neve është një varloj simboli i bashkimit edhe që ashtu ka fillu më ndaj vitin 90, ne dikon që avdi 7-tor, 8-tor, 10-ta. Ndërsa adhuruesit e grupit Marigona thanë se janë shumë e fatë që kanë mundësin të dëgjojnë live performancat e hiteve të cilat vazhdojnë edhe më tutje të dëgjohen. Po, grupi Marigona për shtypjet mendoj se ka mbetë edhe është njëri prej grupeve më të mëdha kosovare të bashkore, po flas. Përndryshe, unë i takoj ati fan klubit i cili është për mua atër ma sluft dhe zikur vitin 2000 dim duket. Edhe sot e mora ma icën mi shpalos ato kujtimet i vjetra. Ndo gjuhë këtë gjatë, në thotë ka pas të rasje e kemi lanë replay vetëm në albumin e ty në dhe më knu gjithë ditën ashta. E në unë një ardhë të 35 vitën së kinë të regoniu si adonë. Unë një djarë. Është djenje veçantë, është interesant, shofë tyra që i kumpone për koncertit atë tjera live, të rokut kryesësht, është nacimi po këta njerë që e dojnë muzikën, që e dojnë rokun. është mërë të vërtet, naci, falimderit me Marigonës. Si gjithmonë, të mirë, prekullushëm,
prej fillimi deri me tash. Kështu që ne duhet jemi me të vërtet fansa fantastik për këtë grup fantastik. Grupi Marigona, e cili u themelua në vitin 1991, ju premtoi adhuruesve të muzikës së tyre se do të vazhdojnë të sjellin këngë e hita për ta.